Ndërkohë në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit për trafikimin e qenieve njerëzore thuhet se Kosova vazhdon të jetë burim, vend kalimtar, por edhe destinacion për trafikimin e femrave dhe fëmijëve për shfrytëzim seksual. Në raport kritikohet qeveria se nuk po e përmbush në tërësi as minimumin e standardeve për të eliminuar trafikimin, edhe pse po bën hapa thelbësor në këtë drejtim. Drejtues të qeverisë së Kosovës than sot se raporti pasqyron edhe shqetësimet e institucioneve të vendit për këtë dukuri. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Udhëheqës të qeverisë së Kosovës u zotuan sot se do të bëjnë gjithçfarë është e mundur që vendit mos jetë strehe trafikuesve të qenieve njerëzore. Komentet pasuan raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit për trafikimin e qenieve njerëzore, në cilin thuhet se Kosova vazhdon të jetë burim, vend kalimtar, por edhe destinacion për trafikimin e femrave dhe fëmijëve me qëllim të shfrytëzimit seksual. Në raport thuhet se qeveria e Kosovës nuk po përmbush në tërësi as minimumin e standardeve për të eliminuar trafikimin, edhe pse po bën hapa thelbësor në këtë drejtim. Ajo kritikohet edhe pse nuk ka hetuar në mënyrën e duhur dhe për ndjekur trafikuesit, nuk është marrë si duhet me korrupsionin e lidhur me trafikimin dhe nuk ka identifikuar viktimat e kësaj dukurie. Zëvendës këtëri ministri Kosovës, Aritin Kusi, të në një biset për zërin Amerikës, se qeveria po shqyrton me shumë kujdes raportin e vetëdijshme se dukuria trafikimit është e pranishme në vend. Por po ashtu jemi të vetëdijshme që kemi marrë disa hapa thelbësor, cilët me sigurit të përcjellën edhe me hapa te. Me te, aje që ka duha të thëmë sot është se qeveria të shtoj aktivitetin e vetë, kërkon një kostisht një përkujdesë më të madhe, edhe të organeve të jetuësis në veçanti, edhe të gjysor që timi të sukseshëm, që Kosova të mos jetë asë eksportuese, apo vend tranzit, apo dhe qështë e tjera një loj strehimori për njerëzit që bën trafikim të qenieve njerëzore. Zëvendës kryeministi Kuqi thotë se lufta kundër kësaj dukurie kërkon angazhim të gjithë sektorëve të shtetit, ndërsa të rregjëbëritin sa ajo vështirësohet nga gjendja që ekziston në disa pjesë të vendit, ku kontrolli i kufive është më i vështirë. Fatkeqësisht shumicën e rasteve ka mund të lëvizin njerëzit jo ashtu si duhet si tranzit. Kemi pasur raste kur pika doganore në Kosovë nuk janë kontrolluar në masën e duhur, dhe po mund të themi shpesh nuk kanë qenë të kontrolluara fare, por sidoqoftë nuk duhet të vejë fajin vetëm tek autoritetet jashtë aty që janë vendore, por duhet të them që ne duhet ta shtojmë për kushtimin tonë. Raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit i rekomandon Kosovës me shumë veprime për hetimin, ndjekjen dhe dënimin e përgjegjësve për trafikimin e njerëzve. Aty kërkohet me sjerësha dhe përmirësimi e shërbimeve për mbrojtjen e viktimave, ngritja strehimoreve, aftësimi prokurorëve gjykatësve të tjerë. Në raport thuhet se qeveria ka bërë përparime në mbrojtjen e viktimave të trafikimit gjatë vitit 2008. Sipas të dhënave të policisë së Kosovës, gjatë vitit kaluar janë ndihmuar 28 viktima të trafikimit, 16 prej cilave ishin vendase. Zëvendës kryeministri Kuqi thotë se lufta kundër kësaj dukurie kërkon edhe bashkëpunim në mes të vendeve të rajonit. Këto dukuri nuk janë dukuri që lindën në një vend, mund të jenë vetëm të ati vendi, por mund të jenë edhe në vende tjera. Ne kemi bashkëpunim të mirë edhe në malin e zi me Maqedoninë dhe Shqipërinë, besojnë të armën në Serbin, për çdo ngjesë e bashkëpunimit është edhe ngjesë në luftimin e dukurive që do ta quajë janë te kufitare. Shkalla e trafikimit të qenieve njerëzore ka ndryshuar gjatë viteve që nga përfundimi i luftës në Kosovë. Sipas të dhënave të organizatës ndërkombëtare për migrim, nga viti 99 deri në vitin 2008 janë ndihmuar 466 viktima të huaja dhe 123 viktima vendese të kësaj dukurie. Për zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë.